Gara interesante, në garën e demokratëve njëherë merr pjesë, njëherë nuk merr pjesë. Joe Biden, po edhe kur nuk merr pjesë, arrin të fitojë pasi zgjedhësit i shkruajnë emrin në fletën e votimit, ndërkohë që tek republikanët është Donald Trump që njëherë merr pjesë, njëherë nuk merr pjesë, por me sa duket republikanët janë disi të pakënaqur me kandidatët këtë vit. Me thënë drejtën, garë duket sigur në kampin e demokratëve nuk ka. Garë është, themi, e një Jo, duket, anshme, po nuk një ka. drejtim, kështu që me që përmën termi garë dhe ta eliminoja, përqindjet të regojnë qartë tendencen dhe situatën dhe se ku po shkon zgjedhja atyre. Si duket, elektorati majtë i friksuar nga gogoli i ish presidentit Trump, e ka bërë zgjedhjen e ditë tashmë, do të qëndroj i ngurtë në llogoren ku është strehuar, nuk do të rrezikoj, nuk do të shoj për kandidat të tjerë të mundshëm që mund të trazonin këtë status quo, janë të qetë me zgjedhjen e tyre, pavarësisht anatemimeve që është bërë presidenti Biden nga kundërshtarët e tij, amerikanët për hir të së keqes më të madhe, preferojnë që të qëndrojnë pra me këmbët të çimentuara mirë aty ku janë. Demokratët apo Flas për republikanët? demokratët, që nuk duan të heqin dorë Jo, prandaj zgjedhjeve të tyre. thash amerikanët, sepse në fakt edhe në sondazhet e Flas fundit duket fola se për është, elektorët e jo e majtë. kuptoj, sikur është rritur edhe Biden, pra edhe Po, vetë është rritur amerikanët. gjithmonë përballë një rreziku, sepse mbase mendoj që Trump s'do kandidonte më. Përballë rreziku të kthyer, pra ne e dim nga statistikat që në zgjedhje kur ka një rritje të pjesëmarrësve, flasin në votimet finale, po edhe në E kuptoj. primare, është gjithmonë sepse janë të trembur nga një ose duan të sillin një ndryshim, ose janë të trembur nga një ndryshim i mundshëm negativ që mund të vinte. Pra kur elektorët del në plebishitare në mas, ose do të thjellin ndryshimin e madh të ri, ose do që të shmangi rrezikun që i kanoset. Është e provuar në zgjedhjet vetë demokratike. E kuptoj.